Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Çenia, ja ku jemi këtu me emisionin Relax si çdo ditë për t'ju shoqëruar me tema të ndryshme, të cilat i diskutojmë me mysafirët që ne i ftojmë në studion ton. Sot kemi zgjedhur edhe për shkak se këtë javë ishte dita e vajzave, dita ndërkombëtare e vajzave, konkretisht më 11 tetor, ne sot vendosëm që pikërisht ta trajtojmë këtë temë, sa vajzat janë të diskriminuara, cilat janë obligime dhe të drejtat e vajzave, martesat e hershme, edukimi i tyre dhe kështu me radh. Këtë temë do ta bisedojmë me Minevere Toçin, është studente dhe njëkohësisht aktiviste në për shumë aktivitete për tema të ndryshme. Minevere, mirë se erdhe në studion ton. Tashmë në një studio të re, ëh. Faleminderit, si u gjeta? Minevere, më njëherë do të kalojmë në temë. Për të biseduar fillimisht në atë se sa kanë arritur, do të thon, cila është ajo ku kanë arritur vajzat, a kanë vendin e duhur që duhet ta kenë? Sidomos këtu tek ne. Faktikisht, më duhet ta them që vajzat shqiptare ende nuk e kanë arritur vendin e duhur si në shoqëri ashtu edhe në familje. Sepse përderisa sot bota po has në probleme të ndryshme, nuk është koha që ne vetëm miremi me thashe theme, me ndeja të kota, me për të punuar me qëllim që të ndërtojmë një shtëpi të mirë, luksoze, apo të reklamohemi para tjerëve me arin që e mbartim në qafë. Sepse këto gjëra janë të kota dhe nuk na dërgojnë askund. Ajo që na duhet neve si shoqëri është që të vrapojmë jo pas dasmave, pas muhabeteve të kota, por të vrapojmë në për vende që t'jemi aktive në për organizime të ndryshme shoqërore, aktivitete shkencore, që të jemi ne vrapues pas nxënjes së dijes, sepse vetëm me dituri mund t'ja dalim. E fatkeqësisht në kohën aktuale nuk mund të them që nuk janë vajzat të kyçura në këto çfarë lloj aktivitetesh, sepse prania e neve dyjave sot këtu e dëshmon atë se neve marrim pjesë. Por kur parashtrohet pyetja se sa marrim, atëherë jemi besoj që një numër shumë i vogël që vrapojmë pas kësaj pjesëmarrjes nëpër po. Është i vogël, domethënë. Kur jemi të shumë mirë e dim shembull se femra është shtylla e shtëpisë. Femra është ajo e cila shembull do ta edukon brezin ardhshëm të një vendi, të një shoqërie. Përderisa ajo nuk është arsimuar, nuk është me një edukim të shëndosh, atëherë nuk mund të presim edhe një pasardhës të drejtuar dhe zhvilluar një vend të mirëfillt. Kur jemi tek rreziku, Minevere, sa mendon se janë të rrezikuara vajzat dhe nga çka mund të jenë të rrezikuar në fakt? Edhe pse rreziku vjen nga vetë njeriu, unë këtë sa herë them, megjithatë për çfarë arsyesh mund të jetë një e rrezikuar një vajzë e mitur? Sot kemi edhe rrjetet sociale që gjithsesi mund të ketë edhe rrezik prej tyre, megjithatë nga mosha nga gjinia kundërt më fal, sa mund të ketë rrezik dhe kur mund të kenë rrezik femrat? Po mendoj që gjatë periudhës së adoleshencës do me thënë atë periud e ndodhin edhe ndryshimet dhe vajzat mendoj që në një qëfar mënyre mendoj që në përmjet veshës së tyre mund të binë prej rreziqeve që mund t'ju vinë nga gjinia e kundërt. Probleme shoh veshjen, mendoj që nëse e mendimi i tyre është se nëse unë dalë gjysë më lakuriq, atëherë do t'ju atërheqë vëmendje në djemve. Ndërsa në të kundërtën, më vonë do shta dhe ju bjenë dërmen që një gjë e këtil ka qenë gabim, edhe pse ndo shta për momentin e kanë djerë atë knatësin, në thoi zë e them knatësi, se nuk është knatësi, por më vonë shembol ju... Mund të kretë në një dëshprim. Po, një dëshprim bjenë në depresion. Kur jemi të ka arsimi, sa me ndoni se vajzat janë të arsimuara këtu, por edhe më gjërë? Këtu nëse më lejohet, më duhet të përmend pa tjetër, më brëm isha në manifestimin që organizoi Forumi Rinor Islam, me rastin e vitit të ri Islam, Hijri,
një ndër pikat e atij manifestimi ishte edhe dekorimi i nxënësve dhe studentëve. U dekoruan nxënësit studentët më të mirë të qyteteve të ndryshme të Maqedonisë dhe më vjen mirë që të them që një numri më i madh ndër të gjithë ata nxënës dhe të gjithë ata student ishte femra. Gjithashtu u bë edhe dekorimi i shkencëtarit më të ri të vitit dhe këtë vit fatmirësisht nuk ishte shkencëtar, por shkencëtare e re, do të thotë ishte femër, si dhe më duhet ta përmend edhe shembullin e një vajze e cila ishte nga Republika e Kosovës, ishte prej atyre me nevojat veçanta, saktësisht ishte e verbër, kishë mbaruar fakultetin juridik, ndërsa tani mbronte temën e magistraturës, po në të njëjtin drejtim. Dhe ajo e cila më motivoi dhe disi më preke, ishte suksesi që e kishte arritur, nota mesatare sa ishte 10.00. Në ato momente, të them drejtën, loti jo vetëm që më pikoi nga syri, por disi edhe më motivoi përderisa shembull jemi tamam, i krijuesi shembull na ka krijuar në mënyrë sa më të mirë, asgjë nuk na mungon, pse po mos të vazhdojmë. Dhe sërish në mungon vullneti, po. Këto ngjarje shembull që i pash pram, disi më bën të ndjem krenare dhe të vazhdoj edhe më tutje unë dhe gjitha kolegët tjerë rrugën të cilën ne kemi fillu. Minevere, kur jemi tek martesat, këtu tash më pak do zgjeromi pak më shumë, t'i kthemi asaj, të gjithë kemi raste të ndryshme se si janë martuar më parë, si martohen sot, dhe sa ka mbetur ajo tradita e dikushme, doket, zakonet e atëhershme, por që një femër të martohet pa e parë burrin e ardhshëm të saj, apo kështu me radhë. Por do të flasim njerë, martesa e vajzave të reja, si e mendon ti këtë çështje? A duhet një martesë e hershme apo një herë, edhe pse në vendet tona, tashmë në Maqedoni po edhe më gjërë, kryesisht martesa lidhet edhe me edukimin, sepse besoj, edhe nuk është një gjë e keqe, së pari i jepet përparësi edukimit, arsimimit të një vajze që pa i kryer 18 vjet nuk e përfundon atë, pastaj martesa. Por çfarë mendoni për martesën pak më të hershme, edhe pse këtu tashmë dalim tek edukimi? Çfarë mendoni? Mendimi personal është që martesat e hershme nuk janë edhe aq të preferuara, sepse një femër pas martese desha apo nuk deshe lindin obligime të reja, të cilat duhet me dhe mos të përkushtohesh atyre. Si e cekët edhe ju edukimi, shembull përgjithësit të cilat e presin pas martese, dhe jo rastësisht këto mund që të ndikojnë që ajo tjetë e kyqë në sfera tjera të jetës, ndikojnë në arsimin e saj, në zhvillimin e aftësive, pjesëmarrjen në për aktivitetet të ndryshme të cilat vetëse e kompletojnë një femër më shumë. Ndërsa se e përket edukimit, martesat e hershme, do të thotë të vajzave të cilat janë nën moshën 18 vjeçare, ata edhe vetë konsiderohen fëmi. Janë nën moshën, do të thotë, i takojnë moshës së mitur. Një fëmi, si pas mendimit tem, nuk e di sa ka me arrit që të edukoj një fëmi tjetër. Se shembull përderi sa nëna është ende pa arritur atë moshën e duhur të martesës, nën moshën 18 vjeçare, edhe pse në të kaluarën janë raste shumë të shumta që kanë ndodhur martesat e mit në moshë të mitur, edhe ata janë fejuar e martuar pa dijenin ku si dhe çfarë ku do të shkon, mirë po ato mendoj që janë pasoje njerëzve ignorant dhe të parsimuar. Se shembol, nëse themi, se janë raste të shumta ku dëgjojmë, unë personalisht kam pas rast të bisedoj isha në Republikën e Kosovës dhe rastësisht me një gjagja, ishte i fes tjetër dhe mu drejtu që islami detyron tha femrën që të martohet me herët dhe e shmangë nga aktivitetet tjera, nga sfera tjera të jetës. Mirë po, këtu me duhet të them se islami asesi nuk e detyron. Martesa është një akt, një obligim në gjitha fetë, mendoj. Mirë po, edhe në islam është obligim, jo detyrim. Obligim edhe atë, thot islami që vajza ka drejt njëherë vajza dhe djali të shifën, të pajtohen me zvete, pasaj vjen normalisht edhe dakordimi i familjarve tje.
Ndërsa nëse sa i përket asaj që feja është ajo e cila e detyron një vajzë që të martohet në moshë të hershme dhe me një person të cilin ja ja gjen apo ja detyrojnë të tjerat, ajo as pak nuk është e vërtetë. Po, edhe pse është një obligim që duhet ta kryejë një herë një njeri, sigurisht se cili si pas bindjeve të veta, me gjitha të është diçka që duhet bërë edhe ajo, po jo me detyrim, se cili duhet të ndjeja të kohën, se kur duhet të bëj. Të kthemi tek këto raste që janë martuar më parë, përmendi që kanë ndodhur të këtij rasti, ma dje, unë kam qeshur ndonjëherë me disa prej këtyre rasteve, edhe pse do me thënë të ndodhë ty, ose të më ndodhë mua, nuk është diçka e këndshme, ose qesharake. Me gjitha të ndonjë rast, Minevere, që janë martuar në mënyrë të atidhë që nuk e kanë parë burin e ardhshëm, apo... Po tashi në kohën aktuale, këto raste vetë se më janë zhduko. Filluar të redukë, po. Mirë po, nuk do të thotë që nuk dim nga e kaluara, se shembol jemi kemi raste të gjysheve, të stërgjysheve tana, të cilat fatkeqësisht e kanë arritur atë periudhë dhe martesat i kanë bërë në këtë mënyrë. Tregimet janë të shumta dhe sa më bëjnë të qesha që dhe më emocionojnë, më prekin, sepse është goxha e rëndë për një vajzë, ose po edhe për djalin që shembull të realizojnë martesën, mirë po në mos ta dinë që deri në ditën e martesës se me kënd do ta realizojnë atë martesë. Sepse martesa nuk është vetëm një ditë dy, mirë po do të vazhdosh, do të kryosh familja, është, do me thënë, do të vazhdosh jetën dhe në fund me personin të cilën e ke zgjedhur për martes. Kështu që rastet janë të shumta, jo vetëm që nuk e ka njohur, mirë po kam dëgjuar edhe që janë ndruar qiftet. Kanë thënë për këtë, shembull e kanë parë, ndoshta se kanë në disa raste ku janë parë djali dhe vajza fshehur azi nga familja, mirë po në martes kanë dalë komplet dikush tjetër. Nuk është ai që janë takuar më herët, po. Kështu ka ndodhur edhe tek vajzat, por edhe tek djemë kundëta. Një diçka tjetër që do doja edhe ta përmend, është po e njëta që ndoshta rrethi e ka ditur kush është i fejuar, i letasëm, ose e fejuara e djalit, dhe shoqiria, sidomos në vendet rurale, kur kam punuar aradën, kam gjellë tokën, po, edhe kanë dalur vajza dhe i kanë përshpëritur vajzës tjetër të fejuar që është, më duke që ky është i fejuar jot, ose diçka ti, kështu dhe me thënë është marrë vesh se kush mund për afesisht, me gjitha nuk kanë qenë sigurta nëse është ajo. Atë këtësisht. Po. Me që të atë ekziston ajo bindja të paktën, le themi tek ato më të moshuarit, tek ato më të vjetrit, që dikur martesat më tepër kanë funksionuar, edhe pse kanë qenë në mënyrë të këtil. Qëfar me ndonë, Minevere, për këtë? Po, disi, si thonë ato, jo nga qefi, për edhe prej zorit. Ato vetë se më janë pajtu me atë që jeta ju ka serviru. Ju ka sjellë, po. Dhe nuk ka qenë shembull si kursot që nëse për arsye të kota, për shkaqe të kota bën shkurorëzime të shumta, atëherë edhe nuk kanë qenë të përhapura shumë shkurorëzimet. Ndoshta ka pas rast që edhe nuk janë pajtu çiftet mes vetëm, po disi kanë kaluar jetën, janë marrë vesh si janë marrë, e kanë kaluar në jetë tyre, kanë lënë pasardhësit e tyre mbrapa. Po, sot, Minevere, a ke parë rastet të tila kur nëse nuk kanë qenë të obliguara, të paktën vajza u a kalon vetë prindërve të martohet me shkuesi, si që i thuhet? Po, ende, tek në shqiptarët, shembull, në Maqedoni më shumë janë këto raste, kemi raste, shembull, ku vajza çështën e martesës e kalon në duart e prindërve të saj, sepse shkojmë mbas aty mendimi që i kemi që prindrit, mendimi saktë është që çdo herë duan të mirën fëmijës, mirë po jo si në të kaluarën, shembull, gjithë procedurat kryhet në dorë të dikujt tjetër e jo në dorë të çiftit të cilët do të lidhin kuror. Mirë po do të thotë ka raste kam pa që prindrit ndoshta janë vetëm një çfarë lloj arsye që një çfarë lloj shkaku që ta gjejnë, po, që e gjejnë personin me të cilin shembull do të lidhet martesa, mirë po
Gjithçka kryhet me pëlqimin e dy të rinjave. Nuk është shembull se në të kaluarën që puna është kryer dhe të rinjët nuk kanë pas dieni se çfarë kushtë ndodh. Po, kanë ndryshuar në një drejtim të mirë. Kur jemi tek mërgjimtarët, kemi akoma që prindër, domethënë të cilët siç sa e po përmende ti, i obligon ose ja imponojnë fëmijës që sa më shpejt të gjej dikë nga vendi i vet, që pastaj mos e humbur në traditën, doket, zakonet dhe ndoshta mos rastis që të martohet me ndonjë të huaj. Edhe kjo është një rast të shembull janë ne dhe opinioni gjithë i dim që ka raste të këtilla dhe unë personalisht i mbështes këto raste, sepse përderisa ka me këtë martohet, si për nga në e kombit, ashtu edhe e fes, atëre nuk kemi nevojneve që të kryojmë familje me dikë tjetër, me ndonjë person të ndonjë nacionaliteti tjetër, të ndonjë feje tjetër. Po, por, që ka me ndonë më nevere, sa funksionojnë të këtila martesa, edhe pse synimi është te jetë i pastër, i mirë, qëllimi, me gjitha të sa mund të funksionojnë, sepse sa do kudo mentalitetet janë të ndryshme. Një fëmi që rritet në një vend perëndimor, në një vend pak më të zhvilluar, me mendime pak më ndryshe, sërish do të kenë përplasje, mendimesh, idesh, dhe këtu mund të lindin edhe konflikte. Çfarë mendonë për këtë çështja, mendon se sërish në rregull le të jetë kjo martesë me të kombit fes vet, po megjithatë ta bëj me dëshirën e vet me një njerëz që i ka mendimet e njëjta ose që jeton të paktën në një vend të tillë, që pastaj mos lindin konflikte. Po mendoj është e gjithë puna është në duart e dy të rinjave. Nëse ata do të thotë zgjidhen një rrugë në cilën do t'ja kalojnë, mendoj që i te i kalojnë gjitha mendimet, do të mundohen që ta kuptojnë njëri tjetrin. Shembull si vajza ashtu dhe djali, duhet që ta kuptojnë, si djali ta kuptojnë botën e një vajze e cila është lindur shembull në një vend europian, edhe vajza duhet që ta kuptojnë botën e djalit i cili është nga trojet tona. Pa. Pak të flasim për këtë çështjen e martesave që shpesh quhet te ne me letra. Pikrisht kjo është ajo martesa dhe ndodh ndonjëherë që martesa të jetë e kundërta, një femër të një vajzë të marr një djal atje. Dhe tani ndryshon pak situata se një mashkull vendoset pak në pozitën e një femre, sepse duhet të shkoj pikrisht të jetoj në familjen e saj. Mendoni se në të këtila raste, kur ndodhe kundër ta, kur jo buri të marë gruan atje, por gruaja ta marë atë, mendoni se ka probleme për shkak të, nuk e di, mendoni se ka probleme në të këtila martesa? Vetë jam dëshmitare, shembull si në familje, në shoqëri, kemi raste të këtila, që vajza shembull e ka marë djalin atje, edhe djali që e ka marrë vajzën atje, mirë po, deri më sot nuk kam dëgju që ka ndonjë çfarë lloj problemi, pse djali banon në shtëpinë e vajzës, apo vajza që e ka marrë djalin atje. Në rregull, Minever, jemi tani në, le të themi, në mes të emisionit dhe duhet të bëjmë një shkëputje publicitare. Gjithsesi, se kemi akoma për të biseduar, le të shkëputemi për disa minuta dhe kthehemi. E pra shikues të nderuar, ja ku jemi kthyer në studio për të biseduar akoma mbi temën vajzat, të drejtat, obligimet dhe diskriminimi. Minever, dëgjon shpesh zëra që thonë më mirë një martesë e hershme se sa amoralitet. Sa e përkrahti këtë, le ta quajmë, tezë? Unë personalisht e përkrahi këta dhe i përkrahi ata prindër të cilët vajzat e tyre i martojnë më herët, duke me qëllim për t'i mbrojtur ata, për t'u mbrojtur atyre nderin dhe për t'i mbrojtur nga moraliteti. Sepse shembull ka disa lloje vajzash që thjesht atyre nuk ju intereson dija, nuk ju intereson shkenca, puna, edukimi, por synimi vetëm i tyre është që
ata ta gjen personin e jetës, fatin e jetës, mirë po jashtë a regulave të cilat na janë përcaktuar neve si femra. Kështu që mendoj që qëllimi apo mendimi prindërve të femrave të këtila është sërish në dobi tonën, që t'i mbron ato nga që t'u mbron derën atyre dhe t'i mban sa më largë amoralitetit në përmjet martesës. Kështu që edhe une plotësisht pajtoj me këtë më mirë një martese hershme se sa amoralitet. Se sa amoralitet, po. Në regu. Pasta kemi një fenomen, le ta quajmë, që shpesh ndodh në për familje tona, një mendësi që çdo kund ku dikush lind një vajzë dhe thonë, Zotit të dhënë të edhe një djalë, nuk është diçka gabim, nëse ajo është thjesht një shprehje, një dëshirë, me gjitha të nëse e vren në çdo familje, me çdo kush dëshirojnë ta kenë një djalë. Çfarë mendon për këtë? Shumë mirë thatë të dhiu që neve nuk kemi të mendimi që shtëpia duhet të jetë pa një djalë. Pa dyshim që nëse është dha, është më mirë. Mirë po, këto nuk është një çështje që mundemi shembull ta zgjidhim neve si njerëz. Është çështje e Zotit. Mirë po, nëse kthehemi tek ne shqiptarët, ne jemi, kemi raste të shumta që dëgjojmë nëse në një familje më duhet ta cek rastin të cilën e kam dëgjuar këto ditë, ishte që një çift shkurorzohet për të vetmin arsye që gruaja ka lindur fëmijën e dytë vajzë, do me thënë janë dy vajza. Ky rast më bën sinqerisht të ndjenjë shumë keqë, se nuk është qëmbull në dorën, asë në dorën e gruas, asë në dorën e burit, ajo se është vajzë apo djarë. Unë e them, por fatë mirësisht në familjen, në rrethin ku jam unë, ku jam unë, vajza dhe djali shikohen me syrin e njëjtë. Kam rastin shembullon, unë jam vajza e tretë në familje, pas meje sërish është edhe një motër tjetër, vëllau është i pesti, mirë po në shtëpin tonë, në rrethin tonë, vajzat dhe djemë shikohen me të njëjtin sy. Një gjë, një thënje shumë e mirë e gjyqit në familje është, të da e thotë, vajzat i kam thot një thot sa 7 djem. Kjo neve na motivon dhe na bën të ndihemi, na thjesht na jep mburje më shumë. Dhe nuk na qënë që të mendojmë që shimbull dalohet djali prej vajzës. Edhe pse jemi ndoshta 4 vajza një djali, jemi gjithë të barabartë. Po, edhe kështu duhet tjetë në fakt, sepse pse jo edhe femra është ajo që kontribuon. Durat, thjesht është durat e Zotit. Durat nga Zotit, po. Dhe s'duhet më huar asnjëherë duratën, po edhe në qofë se ta jep njeri ju. Pa dyshim, më kryuës. Po. Mendoni se vajzat, le temi pak më të varfra, janë më të predispozuara për të martuar më herët. Do shta prindrit mendojnë, do me thonë, to mund përmendit si një ndër arsye që prindit ja duan të mirën asaj vajzë, nuk kanë mundësi për ta shkulluar, dhe e vetëm mundësi që kanë është që ta martojnë ato në një moshë më të hershme. A me donë se këto vajza, do me thonë më të varfra, janë më të predispozuara që të martojnë në një moshë më të hershme? Edhe unë pajtojmë atë që jo që detyrohen, po në një qëfar mënyre e kanë më të letë që të martohen dhe nëse kanë qëllime që i shëmbull që të vazhdojnë në arsime me dije shkencë, që kujdu një qëfar, sepse nëse nuk kanë kushte, tani më vetë se jemi të vedishme se edhe për në arsim, duhet pa tjetër që t'i posëtosh disa kushte të cilet janë obligative. Kështu që mendoj që realizohen martesat të këtila, vetëm e vetëm që t'i mundësojnë një vajzë që t'arin aty ku ka synu kjo që t'jetë. Kur jemi tek pabarazit më të shpeshta që ndodhin të ndërmjet vajzave dhe djemve, kanë ekzistuar dhe edhe sot e kësa dite ekzistojnë akoma. Fatkecisht, historia e një femre shqiptare, sidomos sa është e dhimshme tragjike, është edhe për të krenuar. Theme dhimshme sepse femra pikëspari në të kaluar në flasim, është diskriminuar nga vetë prindrit e saj. Ajo është varosur e gjallë, është konsideruar si qenje pa shpirt, në një qëfar mënyre ka qenë jo e barabartë me djalin, si në qështjet e pronsis, ashtu edhe në lëmim e arsimimet,
kjo padrejtësi, kjo diskriminim, atë ndjeki edhe në shtëpinë e burit të saj, ku ajo nuk shikoi si një nus apo si një si thjesht si një njeri, mirë po vetëm si një krah pune, do thotë edhe atje e ka ndjek diskriminimin, në gjitha sferat e jetës, në shoqëri, në punë, e gjitha ndjek ka qenë diskriminuar. Mirë po, se i përket fes, feja nuk ka bërë diskriminim mes vajzës dhe djalit. Sa i përket arsimimit të saj, ne gjithë e dim që fjala e pa në Kur'an është ledza. Zoti nuk tha ju djem shkollohuni, mësoni, mirë pa i tha në mënyrë të përgjithshme, nuk bëri dallime. Lexoni, mësoni, studioni në emrin e krijuesit tuaj. Minever, jemi jetojmë në një kohë kur trupi i femrës shihet si mall. Sidomos në për reklamat të ndryshme, malli, trupi i femrës përdoret për shqitje, për përfitime. Reklamat të ndryshme për mallra të ndryshëm, do thotë në gjitha reklamat, në të shumtën e reklamave, shohim femrat. Dhe ajo shumë qartë kallëzon që femra përdoret si mjet nëpërmjet të cilit mund të arrijet përfitimi. Fatkeqësisht. Po, po si mund ta ndryshojmë këtë gjendje në fakt? Ka vajza të cilat thonë se secili ka mendimet e veta dhe në fakt s'ke si t'ja, do më thonë, ka mendime të ndryshme dhe ka femra që ma djethon është trupi mund, mund të bëjë çfarë të dua me të. Por edhe pse unë nuk pak mendimi im është që askujt nuk i përket trupi, as fryma e vet, as shpirti. Por çfarë mendoni për këto vajza që e kanë këtë bindje, këtë mendim që unë bëj çfarë të dua me vetën time dhe s'ka kush të më përzihet, sepse në fakt edhe këtu ka arritur në një që e kanë keq kuptuar, le të themi lirin, atë që quhet liri, se liria në fakt nuk është liria për ta keq përdorur. Normal neve kemi lirin, por duhet ta shfrytëzojmë deri në kufit ku i kemi të përcaktuara. Duhet që të përparojmë, po duhet përparojmë në brenda kornizave që ne janë përcaktuar. Jo shembull, nëse për vajzat që lejojnë veten dalin të bëjnë reklama të ndryshme, pa marrë parasysh se mund të ketë edhe reklama, po çështja është për trupin, për zhveshjen, kjo neve na intereson. Sepse normal që ka edhe të tilla reklama që veshja është në një nivel të duhur që në po kemi fjalën për reklamat ku fatkeqësisht vajzat trupi i femrës shihet po. Nuk e di, unë nuk e di si mendojnë, ndoshta ato për momentin e ndjenjë çfarë lloj kënaqësie ose mendojnë vetëm tek përfitimi që do të marrin nga ajo reklam, mirë po besoj dhe jam e bindur se pas një kohë ata do të dëshpërohen apo do t'i bindë pishman që kanë bënë një gjë të këtij, mirë po do t'i jetë vonë. Menever, si mund të ndryshojmë këtë gjendje në fakt dhe kush mendon që ti më tepër janë të diskriminuar dhe të detyruar paktën, të detyruara vajzat që të martohen në një periudhë të hershme? A mendoni se ka një nacionalitet që më tepër është i diskriminuar, që për mua janë romët? Pa dyshim edhe atë dhe unë kisha në mendje, se shembull, jetojmë në një vend me to dhe i shohim çfarë dhe si bëjnë. Romët janë ata të cilët femrat zakonisht martojnë në moshë të re, ata nuk arrin, ndoshta edhe nuk janë të arsimuar as arsimin obligativ atë fillor dhe të mesëm, nuk janë të kompletuar vetë si personalitet, nuk e kanë të krijuar personalitetin, karakterin e tyre, dhe martojnë në moshë shumë të re. Pas martese, pa dyshim që nëse ata gëzohen nga dhurata që i jep Zoti me ndonjë fëmijë, ata nuk janë në gjendje që ta edukojnë si duhet atë fëmi, kështu që mendoj brez pas brezi, ata e kanë vazhduar këtë tradit dhe sot diskriminojnë, vetë ata shembull japin dëshmi që të dalohen nga shoqëri tjera. Po për institucionet, mendoni që edhe ato kanë ndikimin e vetë që ndoshta nuk po arrin të futen atë civilizimin, le ta themi, që po e marrin shumica e vendeve, kombeve, nacionaliteteve.
Apo kjo është edhe pjesë e traditës që nuk mund t'u shkëpun sa skush? Ja, skush nuk mund, se shembol ata vetë se kanë përfituat bindjen e tyre se kështu është dhe kështu duhet të vazhdojnë. Mirë po fatë këtësisht, jo çdo herë shembol janë drejtë, duhet që të ketë intervenim, duhet t'i pranojnë këshillat apo kritikat ndaj që u japin tjertë, mirë po fatë këtësisht të shumë të janë ata të cilët nuk ja vën veshin se qëfar i këshillon dikush për të mirë, apo i ja u jep ndonjë kritik, mirë po e vazhdojnë atë traditën e tyre, ashtu si e kanë pas të parët. Kur jemi tek martesat e hershme, sa mund të ketë ndikim tek një femër, një martesë e hershme që base mund të mos jetë e formuar sidomos psikologjikisht. Pa e ndikon shumë. Ndikon shumë martesa e hershme tek një femër, sepse ajo e cekom deri tani bisedum rreth çështjes së edukimit. Pas martesa ajo obligohet me detyrime të tjera. Shembull detyrimet ndaj rritjen e një fëmije, marrëdhënien e familjes. Do të jetë shembull shtyll për të udhëzuar, për kujdesur përveç obligimeve të veta që kanë në sfera të ndryshme në punë, në arsim apo kudo qoftë, ajo e duhet që ta mirëmban një familje. Dhe kjo është një përgjegjësi e madhe. Po, është e obliguar më shumë, i shtohen obligimet më shumë dhe kjo mund të jo vetëm që e lodh fizikisht, mirë po edhe psikikisht e mundon shumë. Si mund, se u a bëra pak më parë këtë pyetje, po u bëra dy në një, si mund të ndryshojmë këtë gjendje në verë? Me gjendje në cilën jemi, mendoj që zgjidhja vetëm është arsimi, se shembull nëse gjitha do të kishim fokusuara në arsim, nuk do të kishim këto raste të cilat i përmendëm deri tani. Nëse sa më shumë shembull mundohemi që të ngrisim veten në mënyrë intelektuale, mundohemi që sa më shumë të shkojmë atje ku jipet dhe ku mirret dija, përveç se do të thotë këto ndeja të cilat i bëjmë të kota, që të miremi me thashë të themet kota, të i zëvencojmë me ndeja të cilat në ndeja të cilat flitet vetëm për arsim, për dije, për shkencë, mendoj që në këtë mënyrë do të kishim ndryshuar. Me gjitha të sërish, mendojnë që këtë mund të bëjmë ne, brezat e rinjë, të cilat do t'i edukojmë në mënyrë të tjilë, që japim një kulturë, kulturën bi kulturën, arsimin e kështu me ratë. Pa dyshim se tash më kujtohet edhe një thënje e cila thotë nëse edukon thotë një djalë thotë edukon një fëmijë, nëse edukon thotë një vajzë thotë ke edukuar një shoqëri. Nëse shembull neve jemi të kompletuara, pa dyshim që do t'japin edhe pasardhësit tanë ata të cilët do ta mbajnë, do ta çojnë vendin në zhvillime të tjera. Normal, se edukojnë brezat të rinjë dhe kjo. Mineverë, unë të falenderoj për bisedën, për kohën që ndave me ne, i dhe mendimet e tua, edhe shpresoj që sa do pak kemi ndihmuar në opinionin tek njerëzit, cilët pak të një kanë këto bindje që femra nuk duhet këtë, ose vajza edukimi nuk i duhet, e së ku e di unë qëfar. Të falenderoj sincerisht për prezencën të. Falenderit dhe prej meja, ju falenderoj juve dhe televizionin Shenja, edhe pse ndoshta unë nuk jam edhe në moshën adekuate që të flasë, mirë po thjesht erdhëm këtu që të japim mendimet tona. Po, një bisedë. Edhe pse ndoshta jemi në moshë të re. Kush më mirë se një vajzë mund të flasë për vajzërinë, kështu që ti e adekuatja, normal që tash mund të ketë edhe njërës të përcaktuar për atë, po ne japim mendimet dhe se si mund të ndikon një diskriminim, një martesë e hershme, tek një vajzë dhe kush më mirë se ne mund të aflasë këta. Faleminderit, Mineve. Gjithsesi, faleminderit edhe për juve. Shikues të ndëruar, kaq kishim për këtë emision, sigurisht që do shihemi nesër në po të njëjtën orë këtu në televizionin Shenja. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim. We'll be right back.